Partitë politike të cilat kanë qenë të regjistruara si subjekte zgjedhore kanë përfituar fonde paradhënie. Kjo është ideja. Për zgjedhjen 25 prillit janë 9 parti politike. 10? Po 10. Pra Partia Socialiste e Shqipërisë, Partia Demokratike, Lëvizja Socialiste për Integrim, Bindja Demokratike, Partia Socialdemokrate, Partia Republikane, Partia Lëvizja për Zhvillim Kombëtar, Partia Drejtësi, Integrim dhe Unitet, Hryma e Re Demokratike dhe Partia Demokristiane. Dhe ju e keni bërë llogaritjen e 1%-shit. 1% është 15.781 vota. Që një parti pas zgjedhjeve të kompensohet, do duhet që të ketë kaluar këtë 1%. Nga partitë të cilat nuk kanë përfituar fonde, janë 3. Partia Agrare Ambientaliste, Partia Lëvizja Legaliteti dhe Partia Bashkimi për të Drejtat e Njeriut. Pasi partitë të tjera, 10 të tjera kanë përfituar fonde. Tani këto 3 parti që të përfitonin të kompensohen, do duhet të kalonin 1%. Asnjëra prej tyre nuk e ka kaluar 1% të votave, pra nuk ka marrë 15.781. Dhe për këtë arsye nuk mund të kompensohen.